Vendi gjendet në ditën e dytë të orës policore, e cila ka filluar dje në ora 11 dhe do të përfundoj nesër në ora 5 të mëngjesit. Ora policore vendos për shkak të dy festave, Shën Kirilit dhe Metodit dhe festës e Bajramit dhe pengimit të përhapjes së koronavirusit gjatë këtyre dy ditëve të festë. Por edhe pse ora policore është shpallur për 42 orë, në disa pjesë të qytetit, qytetarët nuk e respektonin kufizimin e lëvizjes. Në Çajër edhe pse kishte vazhdimisht patrull policore, vëreshin lëvizje. Fëmijët dhe qytetarët e rritur lëvizin lirshëm në përrrugë. Gjatë kohës si qëndruam në rrugën Jahja Pasha, aty kishte edhe shumë lëvizje të veturave. Në rrugë të tjera të qytetit ishte më qetë, nuk ishte lëvizje të njerëzve, ndërsa automjetet e vetme që mund t'i has kamera televizionit 21, ishin taksit, automjetet ambulancës dhe makinat policore. Pos orës policore sot në vend është edhe ditë jo pune. Ministria e punëve të brendshme informoi se gjatë 24 orëve të fundit, në nivel të shtetit, 104 persona nuk e kanë respektuar orën policore, ndërsa 76 prej tyre janë arrestuar, e për pjesën tjetër do të merren masa adekuate. Sa i përket masës për mbajtje të maskave mbrojtëse, janë evidentuar 82 persona të cilët kanë shkelur këtë masë. Gjatë 24 orëve të fundit, 29 personave u janë dhënë vendime për izolim, ndërsa 13 të tjerë kanë nënshkruar deklaratën për vetë izolim.